Dy persona nga qyteti Korçës kanë shfaqur një ditë më parë simptoma të ngjashme me COVID-19, çka i ka detyruar mjekët të marrin tamponat për kryerjen e analizave për koronavirusin. Burime zyrtare nga Njësia Vendore Kujdesit Shëndetësor në Korçë bëjnë të ditur se fatmirësisht të dy tamponat kanë rezultuar negativ, çka do të thotë se Korça nuk është përfshirë ditën e sotme në listën e qyteteve që kanë pasur rritje të numrit të infektuarve, gjë që është konfirmuar edhe zyrtarisht nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë. Aktualisht personat e prekur nga COVID-19 në qytetin Juglindor janë 16, ndërkohë që nuk ka asnjë rast nga qytetet e tjera të qarkut të Korçës. Gjatë ditës së sotme, situata e lëvizjeve të qytetarëve dhe mjeteve ka qenë thuajse e njëjtë me ditët e kaluara. Kjo edhe pas apelit të vazhdueshëm të mjekëve dhe autoriteteve për të qëndruar në shtëpi, si dhe për të respektuar distancimin social. Policia dhe ushtria kanë qenë gjatë gjithë ditës në teren për të mbikëqyrur qarkullimin e qytetarëve dhe mjeteve, ndërkohë që pas orës 13, korçarët janë mbyllur në banesat e tyre.